Mac Shock Show. Qa ti them? O ti haj diçka, haj diçka. Ja, të lutam, ti sikur do moftoje për drek mua. Po drek është kjo, po e ka bër mami, se unë s'kam lek të çoj në restorant. Ja, ja, të lutam. Unë nuk griva ke kuici. Të lutam, unë mbaj dhe linjat, nuk më shikon. Së mund t'i hangë këto gjëra kështu. Ta kisha ditë, do t'kisha se një banane. Një lule shtrydhe. Ose që fikam. E kështu, kështu. Qa ti them? Sa ku e bukur që është sot, ha? Qa futa këtë? Ne në mbyti shiu të thua ko e bukur. Po jo, e kisha fjallin që kur vjen ti hapet koa, kurse kur nuk je ti bje vetëm tërmet. Po m'hapet koka, po m'hapet. Qa ti them, qa ti them? E gjeta. Sa e mirë është a shoqja jote? Vërtet? Ma e mirë se mua është aja? Si, si. Ma e mirë se ty, kush e thakte që i rënd, pika i rënd. Që nga me mirë se ty, kur delti në rrugë me atë, thonë njerëzit, shiko Gjeniferi ka dalë me vlajin. Jo, jo. Po ti hajde njerë në shpi, mami po të pretë. Po jo, po të lutën, po. Këtë jo, mësë të njo dhe mirë të. Po s'ka gjëtë njo unë të, punë e madhe. Jo, jo. Mësë të diskuto, zoti Alti, mësë të diskuto. Edhe të dërim. Zoti Elton vetëm për vetëm me Gjeniferin, kështë? Ja, mëse i flasë... Unë të pyet aty, gjduan këta vetëm për vetëm, po të pyet. Nuk e di më dha. Gjithmonë më ka bërë për shqype kjo djallë mua. Ky, Zoti Elton, gjithmonë më zhdukur një djallë i quditë mua. Gjakpirës është ajstari, gjakpirës. Po nuk e një mirë, nuk e një mirë, se unë luaj ma të i gjakpirës, edhe lek të vita ti kishte pasur, i qin lek do ne kishte dhenë. Ja, ke shumë gabim, mua më duke të shumë i lezeqëm. Ua, trupi muskulos, simpatik, ato flokët, ua. Flokët e kujt flokët e ati, o, zot flokët e ati. O, simpatik, a i tjeta i simpatik, unë i bjetje me Elvis Presley. Falere se e bën kastile që të më bërë gjeloz mua, pse e thua pse? Aha, pas ka Igor Fare, i ka rënë kokë për Gjeniferin. Me Gjeniferin, ha? Me Gjeniferin. Zoti Elton me Gjeniferin, ha? Po prakoma, va? Në fakt edhe jo, Gjeniferin është vajtë shumë e qudit. E di, vetëm prej Gjeniferit nuk vinë konkurentët që të lozi në kuicin tim. Do t'iki Fare nga i kuici, dua t'iki, më tha dhe mami, hikë sa je në kohë. Jo, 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 e kështë shumë gabim. Ti duhet i thuash edhe mami të luaj të këna. E thjesht duhet të registrohet dhe ne do t'a kontaktojmë më një herë për ty. Po mami më s'ka Facebook njërësi të vi. Të registrohet mami, që mund ka jo këtu unë? Unë këtu vi vetëm për ty. Vërtet? E kështë, kështë. Sa mirë. Dhe unë që mendoja që ti vje për atë shokun tëndë. Si ka emrin e i? Sadika po? Paftjar ti skipë të më thretë më mua njerë. Të betohem, e kam emrin Altin më vla. Aja, nuk e shikon të ranurit të. S'pe qeka të emrin Baftjar. Pse, si dashke zotrote të thrasun. Si do t'i të thras. Unë që ati bëj producentve, që m'janë lutur që ta zjas të kujtës edhe 4 vjetë të tjera, se dia unë se si frisja me ju të dy. Ma ke mërzitur, shumë bro të ka ma ke mërzitur. E di si më vjen në njerë? Ha, më si të vjen. Të të godas me pëllëmbë. Qa do të bësht jore? Të të godas me pëllëmbë. Do t'a mendoj dhe do t'a kthej për gjisha. Faleminderit shumë. Pas tonë kotë kush ka fat në dashuris, ka fat në bigjoz Fare. Po, qërë do pish ndo një gjë? Pi ndo një gjë? Ja, të lutëm nuk duat të të rëgjoj. Po, meri se borgji kam tuk e klubi punës dhe mës kam lekun. Ku kam lekun, unë prandaj duat marton që t'krej familje t'fitoj dhe ndo një leke kujci. E që rëtësi ka kjo? Në fund fundit, kjo është vetëm një loj, zoti Altin. Si me Eltonin, si pa Eltonin, televizioni vazhdojnë ku i që do bëhet. Do të përzë. Jo, jo, po, mëse përzë të një, mëse përzë të më mërzite, shumë më mërzite. Do të përzë, po të them. Jo, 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 shiko, unë e kam shok, e ti mirë, është njëri i mirë aji. Dakord. Më lërësi i flasur. Shko fondi, po të japë edhe një shansë të fundit. Falim dhe, edhe pak shpejt, po. Nëzito. E?
500 lekësh. Na u bë syri bakër për lek, na u bë qenka tap birre qenka. E këshu, këshu. Ua! Mendoj se boll fola për veten time. Mendoj të ndryshojmë çik temë. Sa simpatik ka i bullafiqi, se ka emrin e Artim? Ku shesh emri? Ai pra. Ai që do i ditë do ajë çun buksa do t'ja bëj. Pau! Pau, çfarë pau? Pau! Pau! Erdha unë. E ç'a pastaj se erdhe ti, kush je ti më? Erdha deri me juve, më vëlla. Jo! Ua, si jo, patjetër. Edhe këtu tekun. I! Edhe më tha mami që xhelozia të verbon syt, as do bëndi vrasje do bëj. Ashtu është vërtet, edhe mua natën më erën syt, sidomos ku i syzet. Ashtu, po me këto syze që keti si poça rajoni normal. Ore, nuk është problemi te unë, është problemi ta im brapa. Nuk dua të luaj, më nuk dua të luaj, dua të martohem, krijoj familjen time. Po erdhi e ongre, e ongre. Surprizë! Surprizë, zoti Elton, wow, çfarë surprize, po kaloja rastësisht këtej nga koridori, edhe doti ju pas të treve këtu, wow, çfarë surprize, Jennifer, edhe ti këtu, wow, esenca, bashkëpunëtoria e programit. Zoti Elton, ju presim. Studio është gati, ju presin çmime të mëdha. Si thua, do vish të luash edhe njërë me në? Si thua, Jennifer, të bëj dhe një loj? Po e bëjmë edhe një loj. Po që nga kësuti, më si larvë. Po t'ja t'jemi shave, më vla, ti se këtë t'la heqë nga puna, ta një vjetë unë gjeni fin, gjeni fin, gjeni fin, këtë e bërë të copë është më, se o ura i, ta shi vjene i thua, ti hadit luash me mua, po mua, më vla, po ti, më vla, po ti shave e bërë për një lekë, si i fletë kështu këtit. Si jeni kështu, më si larvat gjithë, më e. Di gjok këtu ti, bastjar! Di gjok këtu ti, star! Kjo e ka emrin Altin, dhe është më simpatiku nga ju të tra. Edhe më i drejti. Zemra? Ashi? Da shkem të pimi lëngë portokalli? Do shkojmë, do shkojmë, se kam shumë që e mura. Ike. Miru pa! Edhe i doli horoskopi mamit. Një bjonde do shkatro jetën e djalit të në thështë. Mos u shqetëso, zoti Elton, e qërëndësi ka kjo. A, po jo, deri javën tjetër, ndërko bashkë, po filloj prapë kjo. Publicitet, publicitet.